apostulli i ditës. Të vërtetën them në Krishtin nuk e dhe për këtë i jap dëshmi bashkë me mua ndërgjegjja ime me anë të shpirtit të shenjtë, se kam i dhërim të madh dhe dhimbje pa pushim në zemrën time, sepse unë vet doja të isha i mallkuar i ndar nga Krishti për vëllezërit e mi, për të afërmit e mi sipas mishit, të cilët janë izraelitët, të cilëve u përket birësia dhe lavdia dhe dhjata dhe liçmëria dhe adhurimi e premtimet, të cilve janë etrit dhe për cilëve lindi Krishti si pas mishit, i cili është përmbi të gjitha përëndi i bekuar për jetamin. Edhe nuk është se karën posh fjala e përëndis, sepse të gjithë se janë për Izraelit, këta nuk janë Izrael. Komenti Apostullit Të ndëruar të radis, dhe gjuhës të radjus gjatë dhe mishë të unë gjithët, sot lezëm nga letra Apostull Pavli drejtuar Romagve, kapitullin nën, vargun 1 dhe në vargun 6. Në vargun 1 dhe dy në thuët, të vërtet them në Krishti nuk gënjej, dhe për këtë jep dëshmi bashkë me mua ndërgjegja ime me anë të Shpirtit të sepse kam një dhërim të madh dhe dhimbje pa pushim në zemrën time. Apostu Pavli, duke insistuar në letrën e drejtuar Romakëve se shpëtimi është si për judenjt edhe për paganët, pavarësisht se ai akuzoheshe nga judenjt se ku ishte tradhtar i popullit Izraelit, ashtu siç e lexojmë edhe tek libri i veprave të apostujve, o burra izraelit, ndihmonani. Ky është ai njeriu që mëson kudo gjithnjë njerëzit kundër popullit dhe ligjit të këtij vendi. Pra, kjo është akuza që i ngrin Apostol Pavlit, sikur ai ishte armik i Judenëve i ligjit. Por Apostoli thotë të, të vërtetën them në Krishtin, nuk gënjej, dhe ai e jep të dëshmi bashkë me ndërgjegjen e tij dhe me anë të Shpirtit të Shenjtë. Ndërgjegja është zëri i Zotit brenda njeriu dhe ajo drejtohet nga shpirti i Zotit. Se apostulli nuk ishte se kishte tradhtuar popullin e Izraelit, aq më tepër ai nuk ishte kundër ligjit, por kishte një dhërim të madh dhe dhimbje pa pushim në zemrën e tij. Pra, tu tregon se çfarë vuante apostulli ku shikonte qiu dent e mohonin shpëtimin që, shpëtimi që solli Perëndia për ata me anë të Mesias ose të Krishtit. Në varun 4 lexojm, të cilët janë izraelit, të cilu u përket birësia dhe lavdia dhe dhjata dhe lishmëria dhe adhurimi e premtimet. Mbasi apostulli Pavli shpreh hidhërimin e madh për moimin që i bëri Izraeli shpëtimtarit të tij, pra Mesias Krishtit. Atëre ai kalon si në reviz të gjitha bekimet dhe premtimet që i dha Perëndia Izraelit. Ata ishin izraelit, pra antar i popullit të zgjedhur të Zotit. Perëndia ka bërësuara atë kom ndryshe nga kombet e tjera ashtu si që ledzojmë edhe të kë eksodi. Dhe të dithu është faraonit, kështu thot Zoti, Izraeli është birimi parë lindurim. Izraelitët në ligjën e përtëri që e bitë e Zotit, ju e një bitë e Zotit për tuaj. Dhe reja e lavdis së Zotit, e cila u shfajsh të këpobë Izraelit, simbolizon prezencën e për në mes tyre, duke i drejtuar dhe imbrojtur. Për ndia ishte imi Izraeli dhe jo me kombet. Për bëri beslidhje me të, i premtoi Izraelit që tokat e tij do shtrishin nga lumi i Egjiptit deri në Efrat. Dhe Perëndia i dha Izraelit dhe ligjin dhe kjo u bën në malin Sinaj. Pra, ritualet dhe shërbimi ndaj Perëndis dhe tabernakulli dhe, dhe tempulli i u dhan Izraelit, ashtu edhe priftëria. Përveç beslidhjeve të përmendura, Perëndia bën premtime të panumër të Izraelit për mbrojtje, paqe dhe përparim, dhe këtë bën nëpërmjet profetëve në çdo kohë. Dhe në vargun 5 lexojmë të, të cilëve janë etrit dhe për cilëve lindi Krishti sipas mishit i cili është për mbi të gjitha perëndi bekuar për jetamin. Me të drejtë populli jude i quan të tip patriarkët Abrahamin, Isakun, Jakobit dhe 12 bitë Jakobit, të cilët formuan popullin e Izraelit, sepse edhe perëndia quhet perëndia e Abrahamit, Isakut e Jakobit. Këta pra ishin shtë gjyshet e këtij kombi. Dhe ata kishin privilegjin më të madh, sepse Mesia do të vinte prej tyre dhe ai si njeri do të përkiste prej ardhes së tyre njerëzore. Pavarësisht se Isu Krishti është Perëndi i përjetshëm dhe i bekuar, prap ai si njeri vjen nga populli Jude. Dhe kjo tregon për privilegjin që pati populli Izraelit dhe fisi i Judës, sepse siç dëgjuam, për atë lindi edhe Krishti. Në vargu 6 lexojmë se nuk është se kanë në poshtë fjala e Perëndis, sepse të gjithë sa janë për Izraelit, këta nuk janë Izraelit. Në këtë pjesë të letës, apostull Pavli është duke bërë ballë një problemi serioz teologjik, sepse dëm një pyetje. Meqense Perëndia i bëri premtimin Izraelit si popull i tij të zgjedhur toksor, si mund të përputhet kjo me kundështimin e Izraelit ndaj Perëndisë dhe Mesias së tij? Dhe aq më tepër, si mund të vinë kombet në këto bekime që Perëndia i kishte premtuar Izraelit? Apostull Pavli këmbgul se kjo nuk tregon ndonjë shkelje të premtimit nga ana e Perëndisë a i, pra apostulli, vazhdo të regoj që përëndia ka pasur gjithmon një proces sovran zgjedhje, pra a i e zgjoli popullin Izraelit, dhe nuk është penduar për këtë, dhe nuk i kilarguar premtimet. por është Izraeli që është larguar nga ko premtimet dhe bekimet përëndis, sepse a i thot, sepse të gjithë janë për Izraelit, këta nuk janë Izraeli, që do të, të thot, jo ata që vinë thjesht për lidi së gjakut janë Izraeli, por Izrael janë ata që i besojnë premtimeve të Perëndis. Të dashur më Krishtin, kjo që ndolli me Izraelin dhe me kombet mund ndodhi dhe me neve sot. Ne mundim nga një familje me traditë krishtere ortodoks, por nuk mjafton që të mburemi për këtë. Ne duhet të kemi një marrëdhënie personale me Perëndin dhe të jetojmë sipas bekimeve dhe premtimeve të Perëndis. Në të kundërtën, në qovë se ne nuk jetojmë si pas të tëre bekime për emtimeve, pra thjesht bajmë një fetë tradicionale dhe pa një besim personal, atër këto bekime dhe për do të na merr neve do jepen të tjerëve, ashtu si ju morën Izraelit dhe ju dhan kombeve. Të gjuat komentin e letrës apostull Pavli drejtuar Romakve.